ka mbushur 87 vjet, por ajo e mban mend çdo detaj sikur të kishte ndodhur dje. Djemt, burrin, nipat, fqinjet, armët, vrasësit, varret. Madje çdo rrudh në fytyrën e saj ka një histori të tresht. Ajo është dëshmitare e datës 15 dhe 16 prill të vitit 1999 në fshatin e saj, Sllovi të Lipjanit. Nëna Zep, siç edhe e quajnë, megjithatë dhimbjen e kthen në forcë sa herë që rrëfen për të merren atyre ditëve. Ishte viti 1999. Lufta kishte përfshirë thuajse të gjitha zonat e Kosovës. Armiku serb nuk kursente asgjë dhe askënd. Qytetet shkatërroheshin, fshatrat digjeshin. Çdo ditë vrasje, masakra e dobime. Edhe Sllovia, fshati që gjendet vetëm pak kilometra nga Lipjani, e që ishte kthyer në vendstrehim, do të përballej me fatin e njëjtë. Atëhere që shakon 30 vjet që tu kum pas familja jeme me fëmijë, e me qika, me reja, me djemen, me krejt 30 vjet që ty na kanë. Rash 30 vjet fëmija mathën veshën, uajën komve, ty qitë me qizë me ratë. Edhe kush nuk e dha një haber, diçka me thonë që nëse nuk bon me ne këto, heq kërkosh. Familja Gashi, viti me radhë kishte gëzuar raport të mirë me fqinjet serb, por datën e 15 prillit, qinësia e tyre do të merrte fund. Banorët lokal serb ishin armatosur, e një pjesë e tyre ishin uniformuar. Ata ishin kthyer në makt për bashkëvendësit e tyre shqiptar. Megjithatë, deri një ditë para datës kritike, nuk ishte ndodhur asnjë kërcënim drejt për drejt. Më 14 prill, rreth orës 14, një autoblind ushtarake serbe hyri në fshat për ta vëzhguar terrenin. Një inspektor i sigurimit shtetëror serb, bashkë me 2 epror ushtarak, kishin ardhur për të paralajmëruar se shqiptarët nuk ishin më vend këtu. Ende pak dhirë mëngjesi 15 prillit, në orën 5:30, Sllovia u rrethua. Tanket ishin pozicionuar mbi fshat. Ndërkaq, paramilitarët ishin vendosur në shtëpitë e banorëve serb dhe presnin zbatimin e urdhrave. Para sulmit, ka ora 11, është fjala për 15 prillit, ka ora 11 janë pa serb lokal, duke i ngjyros dyert e oborrit të shtëpive të serbëve, duke i vendos kryqat me 4 esat, atë fashenjen e famshme tyre, me qëllim që
ata që vinë prej Serbisë apo Pislartë, apo për ka të qoftë që nuk e njohin terenin, me ditë që kjo është familje sërbe edhe mos me prek, kurse ata që nuk kanë atë shajen, vazhdoni dhe bëni çdoni. Fqinjet sërb ishin bërë edhe më të rrezikshëm se sa ushtarët e paramilitarët e ardhur nga Serbia. Para aksioneve vrasëtare, maskuheshin, ani pse shqiptarët i njihnin shumë mirë nga zëri i trupi. Ai qetniku tha, edhe tha kapitgjikja të shqiptarit. U kthyen. Kur u kthyen, i ron kapitgjikit edhe hinen mrena. Në barhini mrena një, shiritin e ka post kuq, fjati ka post kuqe. Edhe hajderi i zëgji me dolë qysh me përmen fjallën e tyne, breu kalt fjallë atyne edhe dilni dullën e në veri për para. Një herë këqyrit të në zedë. O në verë lau jam a meri, tha shtini, tha, moskat i biri Damionit, i biri atë një dzidza u konë. Aj, i biri sloqit i shtinin moskat. Hajde dilni të arem dullen veri, dulla meri, dull djali i gjyles Bekimi, për mas Arveni djali e në veri, të aj dull, morati që të mitë. Ungjër djalin e Amerit në prehan i kish pasit në tu, gratjen i kanë qitë krejt dullen sa pak, unë u ktheva, djali e kish pas në dy, shka u bombre, thash, më suko qitë, thash se djelti qitë në rënë edhe një, pa thash për më suko qitë. S'kom thëmë në ku shkej për të shpijës temë dhe progu temë. Tha se dalë, tha po ka për djalin e hecë, mu ma boni, e ko pa unë djalin edhe dulla, veçaj që t'ke përpjet, a i së nalë ke hish, po përpjet që t'ke. Kur henen këta rëmë të Slovijës, shkijet e tënë, krejt ata i kom njëftë edhe i di edhe jenë cëfë, po thëjmë po përrejnë krejt. Atë here, hajde tha, a i deshti me qitë në djemë, jëthas edhe një mrena. Hajde me dalë, o qo morati dull, ka po shre barë më krye. Këshpasje, këshpaslën që atë dull për para djemëve. Një, dy s'ka ba, unë jëmë kom mrena në bërë, pështë të konë që atë karshi tyne. Ja bënë me krye se a i dejke, a i veç përpjetë qitke, a i të një këthë i ra. I ra, gërre, morati më për para, orët lua dhe aje, unë e që aty me gjithë një qikë që 5 vjetë që më ka dekë, aja së hja kepi meje, thmija dullin shkunë,